Fotografia e parë zyrtare e Kate Middleton që u publikua pas ndërhyrjes së saj kirurgjikale është rrjequr nga disa prej agjencive më të mëdha të lajmeve në botë, për shkak të pretendimeve se ajo mund të jetë rregulluar me Photoshop. AFP, Reuters dhe Associated Press kanë vënë duke një mospërputhje në shtrirjen e dorës së majtë të Princeshës Charlotte. Në foto shihet Kate Middleton e ulur e rrethuar nga Princesha Charlotte, Princi Louis dhe Princi George, ky i fundit duke i mbështjellë duart rreth saj. Shumica e agjencive të lajmeve ndjekin udhëzimet e tyre strikte për përdorimin e fotografive të edituara, duke përdorur ato vetëm kur shoqërohen me një shpjegim se imazhi është ndryshuar nga origjinali. Pallati mbretëror ka refuzuar të komentojë pasi fotografia u hoq nga agjencitë e lajmeve më prestigjioze. Fotoja e cila u publikua për të shuar thashë themet lidhur me shëndetin e Kate, vetëm se i ka ndezur më tepër ato. Pallati mbretëror ka ndarë pak detaje rreth gjendjes shëndetësore të princeshës së Walesit, duke shtuar dyshimet se gjendja shëndetësore e 42 vjeçares mund të jetë e rëndë, por familja mbretërore po e mban të fshehtë.